Kreu i emergjencave civile Aki Çako, ndërsa po monitoron situatën e krijuar nga dalja e lumit Vjos në urën e Mifolit, theksoi se aktualisht niveli ka arritur në 7.1 metra mbi nivelin e detit, ndërsa sipas tij jemi në një situatë alerti, teksa risk kushtohet edhe gjithçka do të monitorohet edhe në varësi të prurjeve nga zona e jugut, aty ku si në territorin shqiptar edhe atë gret ka patur rreshje të shumta. Situata paraqitet në alert, natyrisht sepse niveli i prurjeve në Vjos është i konsiderueshëm, rreth 7 metra në Mifol, ku është matja aktuale. Sigurisht që ka prurje intensive të Vjosës që vjen nga Tepelena dhe nga Përmeti. Kemi monitoruar pa shkëputje gjatë gjithë natës dhe në kontakt me strukturat dhe me institucionet drejt për drejti edhe me Përmetin edhe me Greqin, me partnerët tanë grek, me informacion të shtuar. Mund të themi që ka një stabilitet në nivelet në Përmet dhe në Tepelen, që shpresojmë të ketë një rënje, por kjo gjithsesi është prap fakultative. Vazhdojmë ta monitorojmë, ky është një nivel që ka risk të shtuar, por për momentin nuk kemi banesa të prekura apo dalje jashtë shtratit të lumit Vjosa. Dihet historiku është më se i qartë, nëse niveli do të kaloj më lart, pastaj do të ketë probleme, janë marrë masat për të evakuar apo për të lëvizur që të gjithë banorët nëse do të dalë nga shtrati, lumi, cili sënon dhe ekspozon zonat e Fierit nga Ferrasi apo nga komunat dhe njësit të ngjitur me të deri dhe ke Darzeza mbase sipas historikut. Çako theksoi po ashtu se janë 3 banesa pranë shtratit të lumit të Vjosës, ku janë evakuar banorët, ndërsa ka prezencë të ujit pranë tyre, ndërsa po ashtu nuk duhet të ngren panik sipas tij, pasi një fakt i tillë nuk ndihmon. Pika e vlimit mbetet mbi 8 metra, ndërsa ne duhet të kemi në monitorim edhe ditët e ardhshme situatën, tha Çako, por priten sërish rreshje. Ajo çfarë është e rëndësishme është që të jemi në vëmendje të gjithçka për njerëzit e më pas për pronën, tha Çako. Tashmë edhe këto prurje nga Memalia i vinë, domethënë nga ai intensitet është sepse ka pas shumë rreshje në zonën jugore, kryesisht në kufi me Greqin, në pjesën e Qashovës, por edhe nga Gjirokastra dhe diku. Por ajo që ne vlerësojmë është fakti që Drinosi ka prurje jo maksimale, optimale, por dhe Shashica është në minimumin e saj, çka janë faktorë që ndikojnë drejt për së drejti në epërsinë që merr rritja e nivelit të lumit Vjosa në shkarkim me detin, por ka dhe një element tjetër që merret në konsiderat që është çështja e baticave të detit, cilat i kemi pas në avantazh sepse lumi tërheq me intensitet shumë të lartë drejt detit dhe nuk kemi bllokim të tij nga deti. Aktualisht lumi Vjosës deri në mesditën e kësaj të enjte ka arritur në nivelin e 7.1 metra pranë urës së Mifolit, ndërsa ka dalë në pjesën e pazarit pranë urës. Sipas kreut të emergjencave civile, prurjet nga Tepelena dhe Përmeti pritet të arrijnë pikun gjatë mesditës. Situata u monitorua edhe gjatë gjithë natës, ka pohuar Çako, por niveli aktual ka një risk të shtuar dhe fatmirësisht për momentin nuk ka banesa të prekura në Fier. Historiku është i qartë, në rast të daljes nga shtrati, tha Çako, do të ketë evakuime të plota të banorëve dhe për këtë janë marrë të gjitha masat. Apeli është i qartë për të gjithë banorët për gjatë rrjedhës së lumit Vjos. Përpara gjithçkaje është jeta e qytetarëve, tha Çako. Apeli është i qartë. Përpara të gjithave, përpara gjithçkaje është jeta e qytetarëve, e banorëve. Sigurisht pastaj edhe ekonomia, edhe blegtoria apo dhe gjithçka tjetër që ata kanë në funksion të jetës së tyre dhe ne do t'i luteshim dhe t'i ftojmë që të gjithë që të jenë bashkëpunues në kohë reale nëse rreziku i afrohet. Është ngritur i gjithë sistemi, qoftë në pjesën e bashkisë dhe të qarkut të Fierit dhe të Vlorës, për të njoftuar në kohë reale, megjithëse janë njoftuar dhe janë identifikuar banesat dhe bizneset apo objektet të cilët mund të ekspozohen nga dalja e Vjosës.
Gjithsesi, mbetemi në pritje, jemi në gatishmëri me të gjitha mjetet, forcat edhe kapacitetet